qytetar të dashur. Unë sot po ju drejtohem si bashkëqytetar, si prind dhe si një fëmijë I dy të moshuarve. Ju jeni dëshmitar të situatës me përhapjen e madhe të koronavirusit në Kosovë. Çdo ditë po përkeqësohet situata në luftën me virusin. Ju lutem, mendoni për fëmijët tuaj. Mendoni për prindrit tuaj, motrat dhe vëllezrit tuaj. Mbajeni masken, mbajeni distancën. Ndihmonani që të ju ndihmojmë.